3500 vdekje regjistrojnë çdo ditë në botë nga infeksionet e hepatitit viral. Alarmi jepet nga një raport i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ku nënvizohet se edhe Shqipëria është një nga vendet me prevalencë të lartë e hepatitit B dhe C, duke u shënuar me ngjyrë të kuqe në hartë. Sëmundja e cila prek mëlçin nëse nuk trajtohet ka rrezik të shtuar për ciroz dhe kancer. Sipas raportit, numri i jetëve të humbura për shkak të hepatitit viral është në rritje. Kjo sëmundje është shkaku i dytë kryesor infektiv i vdekjeve në nivel global, me 1.3 milion vdekje në vit, nga 1.1 milion që ishte më parë. Nga këto, 83% u shkaktuan nga hepatiti B dhe 17% nga hepatiti C. Referuar të dhënave të ekspertëve të OBSH-s, rreth 304 milion njerëz jetonin me hepatit viral B dhe C në 2022. Infeksioni kronik i hepatitit B dhe C është më shumë i shprehur te grup mosha 30 deri në 54 vjeç dhe meshkujt përbëjnë 58% të gjithë rasteve. Hepatitet janë mjaft të rritura në disa grupe risku si tek përdoruesit e drogave intravenoz, hemofilikët dhe të politransfuzuarit, të cilët mund të arrijnë 70 deri në 80%.